Maja, dhe të këma dhe ndimua e të shto dhe cik gjamë e kaqë. Dhe me qunë shtratë? Jo, jo, duha të më da masaj këtore. Ma, pos masaj që në këkurizi pësaj. Pa mirë. Shko që a bëra unë për ty. Për mua e bëna? Kjo është për nominimin tënë. Shtrivush. Për tjerë? Si përdorën të? Për tjerë. Ja, ja, nga ty jo. Do me të nga roni. Gëlbaz. Të shirojë e ronë që isha për me ta hek me i kapin, brandaj. A vashë se shiftot. Më shiftot. Pusha. Të dua. Më shumë. Unë të dua që mirë. Për zotin të dua. Pas e shumë e kap. Po, unë jam me bukur vetë. Po, këto të syve si të ishim e këte? Seriozisht? Po. Pa vashë. E që me delikatesë kjo punë. Të dua dhe kur ti më... Më do. Të dua dhe po kur ti më shanë. Të dua dhe për zdo natë. Mbi dhe Jo, ta shi forti që këmë më shumë. Roni je papar, Joni je... Joni. Roni të dua shumë që po ti më merë mal. Ika. Mëso ti, mëso Gerti, mëso. Kujdes. Si tretoj një femër. He. Qo pak, qo i sekund. Qo si. Së besoj se fusën të rasë në tim për panikësën time. I sot që në gjithë tjo. As dashurës se nuk e kam bërë këta. Të bëjmë një shpjarë të fundit. Jo, një, 3-4. 3-4, e? Tu dërë një ratën, e? A se ti pa gjumë, ja. E di që alëm donë ti. Alëm telefonon ti. Pa mu nuk më jeton ti, a më pasionon, nuk jam më mu njëti. Drit, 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 ti ke bërë drit, drit. Njësh këngë. Pa i bëndi ma ti të shikuj di unë që thot. Pa zë se di mirë këtë këngë, të teksin. Drit, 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 ti ke bërë drit, drit. Pa mu nuk më... Në regull, ja. Mike o gjitha. Pa, a ma i për një të thatë atë provojëm për Mike o gjitha. Një thatë me një... Edhe ma njomi qikë. Të lutëm. Nesë kemë shërbim nga i meje. Pa fund. Ska gjë mësë nomina. Së të kam nominuar, pëse të nominoj? Shumë bëjshë ka. Po pëse të nominoj në të ti e e qëri mirë. Po pashu një të zesë këtu të shishë qëmë. Po të shishë edhe dali, qik. Ishë edhe një tjetër. Ske ishë farë u burë. Po nuk ta bëra forë së më dhimë të syrë jatë. Ua, ti më bëjshë më me kapë. E di. O, Roni të ashtë i bëmë të përëndë. Do prapë. Ma. Do ma. Po si, unë nuk... Po, këdua një 3-4. Po së ti ma. Roni. Po si janë bëjë me i kapë mirë? Kokë rrëllë. Më të vërtet. Për zotë. E që mendon që duhet të bëjë për fëtyrën të me? Asgjë. Ja me bukur shumë. Ishtë qeshësh. Ti më do mua. Shumë. Më thoj një kritikë. Ta shpikun të shë? Ua, më të vërtet? E, zgjënje. Asë një kritikë s'ke? Fare, dzerë. Kështë ishë mundu? Pa ta shë se di, unë ma shpiko ty. A shë mirë jam. Po në loj, një kritikë në loj? Nesër, se i e pyrë të ashe. Një shumë. Lam, lam. Së shumë të të parë. Një kritikë në loj. Oso, të zemëra kërë i e pyrë i bëm të pyqeja, të zakonishtë? Jam në regu, shumë falim dhe rritë roni. Të rria të ashe se du të qëri të krevarë. Të bëft, alau. Thank you. Dhe me qëtë e shtradi. Po, po, e njësa më dhe më kjo më. Po, marre me vedjet, haj. Jo, jo, po të më bëz ma shas ke kurizi. Nesër.
Jo, për zë kam nevojë për e di ç'është. Ti s'm ke bë një herë s'm ke bë masazh. Ç'a dushti ne? M'm ke thon 3 herë ç'a dushti. 3 herë m'm ke thon ç'a dushti. Për ç'a? Ja, shikoj se ç'a bër. Për mua vrave. Po. Okej. Hajde. Nuk është e mjaftueshme kjo? Ç'u jam bër?